Banorët e prekur nga tërmeti 1 qershorit në fshatin Flojsh të bashkisë së Korçës kanë protestuar sot për punimet që janë duke u kryer në banesat e tyre. Disa nga banorët thanë se nuk po i lejojnë më firmat që të vazhdojnë punën pasi kanë parë preventivat e punimeve të cilat janë sipërfaqësore dhe nuk zgjidhin problematikat e shkaktuara nga tërmeti. Në të tjera banesa, të cilat duhet të ndërtohen nga e para apo edhe duhet të kryen rikonstruksione të pjeshme, punimet nuk kanë nisur ende. Banorët e Flojshit thonë se dimri është afër dhe me këto ritme është e pamundur të përfundojnë banesat e tyre. Njëra nga banorët e Flojshit thotë se shtëpinë e ka rikonstruktuar vetë pasi askush nuk mendoi për të. Të tjera banesa në fshatin Flojsh sipas banorëve kanë dëmtime të rënda dhe janë të pabanueshme, por janë hequr nga lista e objekteve që do të rindërtohen duke u futur në kategorinë e tretë atë të dëshpërmblimeve. Tefte ne na than për shtëpinë që është e pabanueshme. Më than do të bëjmë dy dhoma. Ne jemi pensionista, burri 75 vjet, unë 70. Tash i thonë do të la vejmë rikonstruksion. Shtëpia jonë është aq e ndërtuar sa atë vlerë që kanë caktuar për të ndërtuar shtëpinë nuk i mbulon këto shpenzimet. Edhe ata të firmës nuk e marrin për. Në shtëpinë time do kryen 30 metra katrore çati, suvat edhe azjet. Problemi është këtu që ata s'kan për të bërë, po na sillin vërdall si top futbolli. Për mua nuk është tërmet në Floq. Apo se si janë banore, dem papa, dem floqare dhe duhet më nxjerrin me njanë. Te mua për shtëpin që më kanë herdhur e qëmon, për 3 melon. Qarë janë 3 melon? Erdi ustaqe e pa, tha ty 3 melon të kanë dhenë, tha. Për një qëmes pulle, tha, kanë dhenë. Edhe kanë dhenë 7 melon. 7 melon nuk mullojnë, qarë të bëj unë? Unë jam një plakë 70 vjetë. Në fshatin Flojsh, sipas burimeve nga prefektura, nga tërmeti 1 qershorit janë dëmtuar 88 banesa në total, 18 prej tyre do të rindërtohen nga fillimi, 19 do të rikonstruktohen dhe 51 të tjera do të përfitojnë dëshpërblim për dëmet e pësuara.